Paraditën e sot me kreu bashkisë të Florës Dritan Leli se bashku me Artan Shkrelin, këshiltari kryeministrit kanë inspektuar punimet që po vijojnë në lungomare. Kreu bashkisë Florës Leli e shprehur se projekti madhështor është duke u mbyllur, po ashtu edhe dy kolektor të cilët janë një tjetër investim i rëndësishëm. E këta janë një investim shtes prej 3 milion euro për stabilizimin e të gjithë sistemit të kanalizimit të ujrave të bardha e të zeza, që do të lidhet me rrjetin. Këto janë investime kolosale, është preu Leli, pasi pjesa më e madhe e punimeve janë ato nëntoksore. Këto janë investime që edhe vëllimi i jashtëzakonshëm i punës. Për qytetarët do të thotë se Vlora nuk do të ketë më përmbytje. Këtu vlen të thuhet se garancia për qytetarët të jetë më e lartë, se zoni turistik do ta gjejë projektin të mbaruar, është prehur Leli. Në një ditë inspektimi punimesh në projektin madhështor do të thosha të shëtitores Buzdetit, që siç e shikoni, po mbyll dy kolektorët, janë afër fazës fundi për 10 ditë mbyllen dy kolektorët më të rëndësishëm të këti investimi shtes mbi projektin fillestar. Janë akorduar rreth 3 milion, 2.9 milion euro për saktësi për stabilizimin e të gjithë sistemi të kanalizimeve, të ujrave të bardha dhe të ujrave të zeza për t'i lidhur ato me rrjetin. Si që shikoni, to investime janë investime kolosale. Ajo që qytetarët shofin dhe perceptojnë në projektin e lungomares ose të shëtitores Buzdetit, janë ato që duken janë shumë pak, ndërkohë që rreth 90-95% e punimeve, si këto që po shikoni sot, janë punime të cilat qytetarët dhe ata që do të vizitojnë qytetin nuk arrin të shohin. Të gjithë bashkë jemi dëshmitar të një volumi të jashtëzakonshëm punësh, të cilat do të kenë suksesin e tyre për të garantuar një Vlorë dhe një qytet në pjesën më të rëndësishme turistike të tij që nuk do të përmbytet më. Këto duhet ishin bërë më parë, ose më sakt duhet të ekzistonin. Ishte pikërisht për ky projekt, projekti i shëtitores Buzdetit që i dha një shtys të fort, dha një indicje do tosha që këto projekte të zhvilloheshin paralelisht me projektin e shëtitores. Në mënyrë që nesër garancia jo vetëm për projektin, jo vetëm për shëtitorin, por mbi të gjitha për cilësinë e jetës qytetarëve të jetë më lartë. Unë jam duke punuar fort me të gjithë faktorët, me të gjithë njerëzit, me Zotin Shkreli që më shoqëron çdo ditë dhe që është prezent në çdo gur ku vendoset, në çdo punë që është duke u kryer gjatë këtij segmenti, në mënyrë që të arrijmë në kohën më të shpejtë të mundshme realizimin e këtij projekti, që vizitorët që do të vizitojnë Vlorë, të cilët tani kanë filluar të vinë, sepse interesimi për qytetin ka filluar gjithmonë që të jetë në rritje, por sezoni turistik në ato muajt klasik të vetë ta gjej projektin të mbaruar. Desha t'i quaj problematika, por kundrazi dua t'i quaj zgjidhje të mëdha, sepse siç këtu ku jemi, shikoni që ka një kantier të madh, është një zgjidhje e madhe, një zgjidhje e madhe që do të shpëtojë gjithë zonën mbi shëtitore nga përmbytjet. Aty ka qenë vetëm një kolektor 1 metër me 1 metër gjysmë, ndërkohë që sot siç e shikoni, investimi është serioz dhe nuk do të quhet problematik, por do të quhet një zgjidhje. Shtrimi me asfalt siç e shikoni është bërë në këto ditë, është duke u bërë skarifikimi dhe shpresojmë që brenda këtij muaji të ketë filluar shtrimi i shtresës së parë të asfaltit. Artan Shkreli, këshilltari kryeministrit, të shprehur se gjiri i Florës ka qenë i privuar nga këto investime. Ky magistral duhet të bëjë prej vitesh, pasi çdo gjë derdhi në det me qindra metra kub. Tani jam në një fazë përshpejtuar, ose më mirë themi duken përshpejtuar, sepse me përfundimin e infrastrukturës primare, mund të themi që gjiri Vlorës ka qenë i privuar krejtësisht nga infrastruktura privare, ka pas një zhvillim spontan të qytetit në drejtim të anadeces apo lungamarës, siç i thon, por që nuk ishte paraprirë nga investime në rrugë, në kanalizime, në kabllime të ndryshme, të cilat po bëhen me këtë rast. Duhet të them një gjë, theksoj ndoshta edhe kryetari i bashkisë, që magistratet kryesore të ujrave të bardha sidomos mbledhin jo vetëm po themi ujrat e kësaj zone, por mbledhin ujrat që vijnë nga kodrat e qytetit. Duhet ishte një magistral që duhet ishte bërë dekada më përpara, nuk është bërë kurrë, duke shndruar gjirin e Vlorës në një kanal të madh, po themi, ku derdhin jo vetëm ujrat e bardha dhe ujrat e zeza. Akoma sot që flasim, nuk i kemi mbyllur krejt infiltrimet e ujrave të zeza, por janë infiltrime që po mbyllen për ditë. Kemi zbuluar kohë të fundit një kanal klandestin, po themi, të fshet, i cili derdh theçet gjallë, po themi, det, aty ku njerëzit lahen dhe popunohet edhe për devijimet e këtyre kanalizimeve. Këtu flitet për realisht për qindra metra kub ujra të zeza që derdheshin në vendin ku lahen njerëzit. Edhe punimet që janë bërë tani për anadecën e Vlorës dhe ku kemi vënë re atë myshkun jeshil, i cili me shpejtësi ka zënë edhe një pjesë të shkallëve që sapo janë bërë, tregon që këto infiltrime nuk janë mbyllur.
Du të them që ka qenë shumë serioze kjo pjesë, e cila kalohet, ka qenë shumë serioze, ka qenë vatra epidemish, ka qenë një diçka të cilën e largon turistin tuaj po se po, po ka të fundit dhe turistin shqiptar, sa po shikojnë ato ngjyra apo ato erë karakteristike. Për pjesën tjetër besoj që këtu janë qytetarët e Vlorës, supervizorët e këtij projekti shumë të madh, të cilët nxin jetën punëtorëve dhe operatorëve të ndryshëm mekanik që punojnë në këtë anadece. Përsa i përket kohës, nuk kam asgjë përshtuar përveç asaj që tha kryetari Leli. Sezoni turistik e gjen të përfunduar nuk më marrën në këtë fazë, si do thot nga skela deri ku i ftohet, në pritje të fazës tjetër pasaj që është nga skela deri në drejtim të ish-kampit pionierëve. Besoj gjithsesi pa caktuar datë që muaji maj është muaji ku mbyllen këto punime dhe ku do të hidhet shtresa e dytë e asfaltit. Pasi neve menduam që ta përshpejtojmë shtresën e parë të asfaltit, zhdukin plurat në këtë fazë, domethënë, dhe meqense këto lokale fillojnë të gjallërohen edhe gjatë muajit, po themi fundit muajit prill, fillimit muajit maj, të gjej pa plura lumëmarrë. Edhe pse nuk janë mbyllur totalisht dertja ujërave të zeza në det, këto kanale do të eliminohen totalisht dertjen e këtyre ujërave. Muaji maj do të jetë dhe mbyllja e punimeve në shtrimin e asfaltit.